Ndërkohë si nxënës, bëni ndonjë dallim mes mësuesve në moshë të re dhe atyre në moshë më të madhe? Dhe çfarë ju pëlqen tek mësuesit që janë më të rinj? I shihni më afër ju? I shohim më afër në Mentalitet që mund t'ju kuptojë ju? Ndonjë dallim drastik nuk është se ka, qoftë për mësuese me përvojë më të madhe në moshë, por edhe për të rinjt. Madje më shumë të vjetrat e moshë kanë përvoja më të mëdha historike që kanë ndoshta edhe idenë për të ndihmuar, por dhe mësuesit që janë të rinj në moshë si profesori im, profesor Kristi, mendoj se e shoh dhe më afër, ndonjëherë jo si një mësues, por si një mentor, si një familjar që më udhëzon në çdo hap, si shkollën, por dhe për te shkollës. Po ka një energji tjetër apo jo? Se unë mbaj mend në gjimnaz, kur kishte një mësues të ri, ishte një tjetër atmosferë në klasë, kishte tjetër energji, mënyra se si fakti që ishte më afër me moshë, sikur të kuptonte. Po, edhe neve në orën e mësimit profesorin, tolerancë ndryshe, jo shumë të fiksuar pas notave, po pas dijes. Unë e kam ndjerë si diferencë, pa ju hequr asgjë mësuesve me eksperiencë përkundrazi, por energjia ishte ndryshe.